إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تندروار بسمتار تبرانشم لك الجامي الله نفان ريم بتيل نظا امر كتاريم كدت مالة تكسايابة ذات مانيفستيم أذوريمين تون دي الله ذو الجلال، të manifestojmë dashurin tonë për Allahun subhanahu wa ta'ala dhe gatishmërin për të qenë robërt të sinqertë të ti, duke e falë këtë namaz gjumaja dhe duke i marë mësimet dhe porosit që japin hoxhallart në hutbet e kësaj ditë të madhe të javës. Ne në këtë gjuma jemi në gjuman e fundit të vitit 1436, dhe zakonisht njeriu në fundin e vitit i bën kalkulimet e tija. Dhe jo rastisht Allahu Dhul Gjelal ka caktuar që muaj i fundit i vitit jetë muaj i haqit, muaj i Dhul Hijja, është muaj i 12 në kalendarin islamik. Dhe në këtë muaj Dhul Hijja është dita Arafatit, për të cilën dit për nga meri sallallahu aleyhi vesellem ka thonë, kush e agjeron i fshien gjunat e vogla të vitit të kaluar dhe atë që vinë në vitin e ardhshëm. Dhe pas muaj Dhul Hijja vjen muaj i parë kalendarin islamik, është muaj i Muharrem. Dhe në muaj i Muharrem është dita e 10 apo dita e Ashurës e njohur në popullin ton, agjërimi se cilës gjithashtu është sunet. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush agjeron ditën e 10 të muajit Muharrem i fshihen gjunat e vogla të vitit të kaluar. Shikoni të nderuar vëllezër, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka caktuar që në muajin e fundit të vitit të kaluar dhe muajin e parë të vitit të ardhshëm të jenë këto adhurime të lehta dhe të fshihen këto gjunahe të shumta që i bën secili prej nesh. Secili prej nesh, nuk ka njeri që nuk gabon. Gabon me fjalën tonë, gabon me shikimin tan, gabon me dorën tonë, gabon me menimin tan. Andaj Allahu Dhul Gjelal t'i ka dhonë këtë mundësi që t'i lash ato gjunahe me këto agjerime dhe me këto adhurime. Mirë po, kretë kjo duhet me qenë shkak që të gjithë na ta llogarisim vetë vetën, të ndalemi dhe ta shohim hesapin e vetë vetës. A e kemi hesapin të rezi apo na ka dalë hesapi për të rezis? A jemi duke fitu apo jemi duke hup? Kështu, ashtu si kurse bën tregtari në biznesin e vetë, në gjdo fund të vitit bën kalkulimin dhe shef, a është i shku biznesi për para apo është duke hump, ashtu edhe besimtari duhet me kalkulu hesapin e vetës dhe punëve të veta, duke e pa a ma shumë gjunahe po bën, a ma shumë se va po është duke bën. Gjunahet që i bën janë ma shumë për balë se vapëve që i bën, apo e kundur të se vapët që i bën, obligimet që i kryin, adhurimin dhe Allahu që i realizon janë ma shumë se gjunahet e tia. Andaj, Allahu Dhul Gjelal u thot njerëzve, ja ju e ledhine amenu, i tekullaha, wal tendhur nefsun ma kaddemet ligadin, vë tekullaha, o ju besimtar, keni thikën Allahut,
dhe shikoni çka keni përgatit për nesër dhe keni frikë Allahun për sëri. Andaj se cili për neve duhet që sot të bëhet gati për ditën kur do të zateket me Allahun Dhulxhelal dhe ka për të pa bilansin e ti, ka për t'i dalë për para regjistri veprave të tia, andaj shumë pun ti i ban e i haron, e Allahu Dhulxhelal i regjistron, shumë pun ti i ban e i haron, e Allahu i regjistron, thët Allahu Dhulxhelal, nesu fa ahsahu Allahu ma nesu, njerëzit i bëjnë pun të dhe i harojnë, e Allahu ato i regjistron. Gjithashtu, do të vjen momenti i vështirë, se cilit për neve, ku t'i del regjistri veprave të veta për para, e do të thotë si që të regon Allahu Dhulxhelal në surën Kef, për të regimin e ati njeri që do të habitet me regjistrin, i cili ka regjistru të gjitha vepat e tia, sa do që kanë qenë të vogla e mësklasin për të mdojat, thotë mali hadhe lë kitab, la ju gadiru sagiraten, wala kebiraten, illa ahsaha, wa wajedu ma amilu hadhira, wala jëdhlimu rabbuke ahada, do të thotë njeri u i habitun, i trishtum, ku ta shef se sa preciz, Allahu i ka regjistru vepat e njerëzve, çka ka ky libër, çka ka ky libër që gjithë punët e tona që i kena bon i pas ka regjistru. Skalon as një punë pa regjistru qoftë e madhe apo e vogël ajo. Po, kjo është drejtësia Allahu Dhulxhelal, thot pastaj përfundimi ajit, wala yadhlimu rabbuka ahada, se Allahu as kujt pa drejtësi nuk i ban. Andaj shumë vepra të këqija na mendojmë se janë të leta të Allahu janë të mëdhaja. Thotë Allahu Dhulxhelal në surën Nur, tahsebunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. I llogaritni iftirat si gjunahet e vogla e të Allahu janë të mëdhaja. E në anën tjetër shumë punë të mira i llogarisin të vogla, po edhe ato të Allahu janë të mëdhaja. Thotë Allahu Dhulxhelal në surën Zelzela, wa man ya'mal mithqala dharratin khayran wa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kush bën sa një grimc atomi të veprave të mira ka për ti pa, dhe kush bën sa një grimc atomi vepra të këqija ka me i pa te Allahu Dhulxhelal. Andaj të gjithë na sa jemi gjallë, sa jemi të fortë, sa jemi të shëndetshëm, sa jemi të ri, ti përvjelim krahët e të bëjmë punë të mira. Kjo ditë vazhdon deri në akşam. Si vjen akşami përfundoi kjo ditë. Kjo ditë shkoi, më prap nuk kthehet. Lumja i cili e ka mbush këtë ditë me vepra të mira, e mjerë për te i cili e ka kalun punëqia. Në fejnë tonë të madhe, në fejnë islame, edhe fjalët që janë ndoshta shumë kush i pejneve nuk i logarit asgjë, edhe ato mujnë me cilë ty shumë se vape, ama edhe mujnë mu bo sebeb që ti me hi thellë në fillësirat e gjehenemi zotin arrujt. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna rajula la yatakallamu bi kalimatin min ridallah, ndodh që njeriu e fol një fjalë me të cilën e fiton kënaqësinë e Allahut, e fiton xhenetin e Allahut Dhulxhelal. Wa ruba rajulin yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah, ndodh që njeriu e fol një fjalë me të cilën e idhnon Allahun, e hudhet për shkak kësaj fjalë 70 vjet thellë në xhehenem. Andaj sot për shembull ditë e xhumë, për veprat të lehta që është shumë më rëndësi me di gjemati me që salavat mi pengamerin sallallahu aleyhi wasallam. Sa i kushton sot muslimanit me që një salavat mi pengamerin sallallahu aleyhi wasallam. I kushton një minut, ndoshta asë një minut disa sekunda, me thonë Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kama sallajta ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahime inne ka hamidun me gjit, Allahume barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema barekta ala Ibrahime wa ala Ali Ibrahime inne ka hamidun me gjit. 20 sekunda nuk shkojnë. Mirë, për çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men salla alaihi salaten wahida sallallahu alaihi biha ashra, kush shon salavat një herë mbi mua, Allahu 10 herë e bekon atë njeri, dhe me laqet luten që Allahu ta bekon atë njeri. Andaj edhe fjalë që janë shumë të vogla në llogarinë e shumë kushit prej nesh, të Allahu kanë shpërblime të mëdha. Andaj ta shfrytëzojmë jetën dhe kohën sa s'na ka ikë në vepra të mira, e mos ndodh me ne që kur plakemi të bëhemi pishman se nuk u dham pas fes e pas ibadeteve edhe pas veprave të mira se ishim të ri. E sot duam, e sot kemi dëshirë në mërmalli, por mundësi nuk kemi. Andaj para se më ardha jo ditë, ti përvjelim krahët
të shtejmë punë mira, të pendohemi te Allahu nga e kaluara, të japim bestëre Allahut se do të jemi besimtar të sinqertë të devotshëm në vitin që na vjen. Do të jemi më të mirë se kjo që ka shku, do të jemi më të dobishëm, më të zellshëm, më punëtor të gjitha aspektet dhe të gjitha lëmit për me fituar kënaqësinë e Allahut këtë botë, rahmetin dhe breqin e tij këtë botë dhe për fituar xhenetin e tij në ahiret. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana ghafuran rahima. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر جماعة برسم وجدوم بيس نديت هود بس نلامرم نغا كشيلي إي جاميس نناتن بايرامت نروغن بربال جاميس ديكوش إكاهم دوبارة أدوبارة يندرزو تكشيلي إي جاميس. Në ato parë nuk ka asnjë dokument. Andaj, nëse dikujt i ka numër ato parë, letë lajmërohet të këshili gjamis dhe letë a merë haku në tyre. Allah e shpërblef atë që e ka gjetë edhe e ka silë të këshili gjamis e se ka marë për vete. Kjo është një vepër e mirë që ndështë ta shumë kushit pe neve nuk i duket e madhe, por është vepër e madhe se të regon dërshmërinë ati njeri që i ka gjetë ato parë. Se dhaj ndoshta ka halë dhe ka nevoj, ama e ka kuptu shumë mirë për deseve të gjallarve se mali i huj i joti nuk bëhat. Gjerë se huj e jotja nuk bëhat. Andaj Allahu e shpërbleft atë që i ka qitë dhe që i ka dërzu të këshili gjamis, se ka bo një gjest të madhë burnor, ka të regu në dëshmërin e ti, ka të regu së është sëj e është musliman i devëqëm. Allahu i shtovë qiftat e ti në mesin ton, ja Rabbel Alemin. Andaj edhe njëherë po them, ati që i kanë hup natën e bajramit ato pare dhe dhe të ka nevoj për tëllit të shkon të këshili gjamis, komunikim me ta e merë haku në ti inshallah o tala. Inna allaha wa melaiketahu yusalluna alen nebi ja ju ledhina amenu sallu alehi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقيم الصلاة.